Dy raportuesit të asambles parlamentare të këshillit e Europos, Qeku Tomas Irsa dhe Moldavi Grigore Petrenko, nisin takimet fakt mbledhë se në Tiran për të vlerësuar në djekën e detyrimeve dhe angazhimeve që ka vendu yn drejt marrisë së statusit të vendit kandidat. Takimet ka nisur në mëngjezin e së martës në kryesin e kuvendit me kuretari e Komisionit e Ligjeve, Ilir Usmaili, dhe antartë të delegacionit shqiptar në asamblen parlamentare të këshillit e Europos. Pas takimeve, kuvendi ka refuzuar të jap detajet të bizedimeve të zhvilluara në këtë takime, edhe pse në deklaratën e shpërndar për mediat nga këshilë e Europos, disa ditë më parë, thuaj se bisedimet do të përqëndrojë në qështet kyqe që duhet plësoj Shqipria në rrugën e integrimit të saj drejt bashkimit e Europian. Dy raportuesi e dhe asamblesë e Këshillit e Europos, zhvilluan takime edhe me përfajsues të komisionit për reformën parlamentare, jemi në gjana Viktor Gumi në Mikdokle dhe Ditmir Bushati, si dhe me dy bashkuresues i dhe komisionit për reformën zjedhore, Ilir Rusmajli dhe Damjan Gjiknuri. Ndërsa rreth mes ditës, dy reporteret u takuan me antarët e komisionit hetimor, I ngritur për ngjarjen e 21 janarit, ku mbetën të vrarë katër qytetarë përballë godinës qeveritare dhe ku u plagosën shumë të tjerë. Ndërsa në orët e pasdites ndalesa e tyre do të jetë KQZ-ja dhe më pas do të pritet në takim nga kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Sa kaq të mërkurën dy raportuesit pritet të takohen me presidentin Bamir Topi, kryeministrin Berisha dhe në përfundim të të gjithë takimeve pritet të mbahen një konferencë për shtyp, ku edhe do të japin disa nga rezultatet e takimeve të zhvilluara me zyrtarët e lartë vendit.